Kështu që drita është në këtë projekt sepse drita realisht mua më mbushin mendjen që është Ana. Në këtë pjesë nuk kam limite, ka aktore shqiptare shumë të mira, mund ta bëj pa problem. Nuk kam, domethënë, kjo nuk është pjesë. Po, kjo është, por ishte ajo që përshtate, për ishte fix Ana dhe që ti kërkoje. Skenat që ti përmende janë shumë të vërteta, shumë konkrete, shumë organike dhe shumë poetike. Drit, roli Anës duket sikur na nxjerr në pa që vazhdojnë të ketë njerëz altruizm, nga ato që sakrifikojnë shumë nga vetja, jo thjesht dhe vetëm për hir të dashurisë, por për t'u gjendur pranë njeriu në momentet më të errëta të tij. Po, Ana, si e thash më herët, e jep veten edhe e ka një farë besim në dashni edhe në qëndrim të fort që besoj që i mungon botës ka një herë. Pra, Ana është një farë si kujtim. Është i mungon kujtim. Nga njerë, apo janë, si më thënë, në zhduke këta njerës ka që altruist? Dhe sa e gjenë ti veten? Drita tani? Drita, une besoj që une dhe Ana jemi shumë të ngjashme, shumë të përputhta në qëtë aspekt, edhe që ato e kom gjithë vetën në nonën, që edhe ajo është optimiste edhe i dhënë të mirat për gjithë të resojna, edhe une në qatë mënyrë kom mujtë me hi në personaj, që ato e u konë my entry point, hymja. Pavarësisht fjallës së fundit, ke një shipe shumë të mirë, të mendosh që je lindur dhe rritur në Chicago, kjo falë dëshirës prindërve, apo? Po, këto shkojnë kreditat të nona jam. Nona jam gjithmonë ka punu për me majtë kulturën tonë gjallë në shpiton, qoftë kuzhinë, qoftë literaturë, qoftë muzikë, edhe një ndër për aspekteve gjua shqipe. Pra, i kam asojnë a mi falenderu.